Thonë baba. Çka ka thonë be baba? Ma mirë mos me thonë ai. Se shpesh herë ai s'di çka me thonë. Apo, dhe vëllezër shtine në kokë, pse i ka baba do vjet ma shumë, s'do me thonë si ti. Që të plot njerëzve kanë e kanë ngatru këtë punë. Baba em tha, po po i të ditë more lajme paride nga si marr vesh ato as kurgjo. Çka i kanë bërë disa njerëz? Ka thënë baba jem, thuti se ka thënë Omer Khattabi radiallahu an. Apo e ka bërë baba jem si Imam Buhariu. Andaj çka i tha Imam Ahmedi? Ani tha, shloje, me kusht. Ta kish babën si Omeri. E tash, nëse baba idhnot, për çka idhnot na baba? Po shpesh herë, fatkeqësisht, për kot. A ku të vene puna për fe s'idhnohet? She, ndoshta fëmijët e vet s'falin namaz, nuk agjërojnë, nuk veshen qysh duhet. Aj, s'e ka gajle, thot. Këto të ri qështu, thot, pe çojshin. Me bo me ja prish atij diçka. Kumpirat mos me ja mledh. Aj, se se, thot, shlone këta, se s'kana kurgjo për kësajna. E nuk shkon kështu, vëllezër. Për këtë arsye tash, nuk, nuk, nuk.